Ditë historike ishte, por 14 djetorit po vlerësohet se i u dyfishua rëndësia. Veç formimit të ushtrisë 4 vjetë më parë, edhe në nënshkrimi i aplikimit për antarësim në Bashkimin Evropian, u tha se është i tillë nga udhëhecit shtetror. Me gjitha të, për ish-ministrin e integrimeve evropiane Bekim Qëllaku, ky veprimi liderve veç si që prezentuan nuk ishte. Më tepër është një akt populist sa historik. Ky edhe kujton një marrëveshje të rëndësishme që thotë se kryeministri Albin Kurti e refuzoi. Vetëm pak vite më parë ka refuzuar të përkrahë dhe votoj marrëveshjen e parë historike, sepse marrëveshja për stabilizim asocim, ai ka qenë një moment historik për Kosovë. Andaj, si pas Qëllakut, aplikimi zyrtar i Kosovës për të marrë statusin e vendit kandidat për antarësim në BE, është hapi nxituar dhe se një gjë e tillë nuk do të arrihet. Nuk mendoj që ka pasur koordinim me institucionet e Bashkimit Evropian, është një veprim i nxituar dhe i pa koordinuar. Megjithatë, për një profesor universitar, krejt kjo varet nga qëndrimi që do të mbajnë vendet që nuk e ka njohur Kosovën. Ndoshta do të merë vite, e në rrasin me të kesh edhe dekada, për të mosën për të mbetur tërësisht i blokuar, për në rrasin me të kesh nëse shtetet mos njohë se vazhdojnë të mbajnë pozitën e tyre. Por kandidimi, megjithatë, jep një mesazh. Kosova të regon pra shpreh vulletin e vetë që dhe jo dëshërën të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, pavarësisht problematikave. Kërkesa e Kosovës për antarësim do të dorëzohet në Këshillin e BE-s, i cili më pas i kërkon Komisionit ta vlerësojë aplikimin.